إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فلندريم دل أفضات تتكوين الله وتفوشي بلوت أتى فلندريم بريتي فال دنديم كركويم كركويم بريتنا الله بريت ليغا وتشبيرتي تون كركويم بريتنا الله بريت سويته وتشيطان التمالكور صلوات دل سلام پاندا i dërgojmë më të dashurit ton, zotrisë e njerëzimit, vules e pejgamberis Muhammed Mustafas a.s. Të ndëruar vëllezër besimtar, kjo gjumo sot është gjumoja e katërt, dhe gjumoja e fundit nga ky muaj mubarak, nga ky muaj i bekuar muaj Ramazanit. Ishte caktimi i Allahut ka deri i ti, gjelle gjelaluhu, që ne, së bashku me ju në këtë gjami kemi falur gjimon e par kur filloj ky muaj i bekuar prap ishte caktimi i Zotit që sot së bashku ta falim këtë gjimo po e përmendi këtë për një fakt që ta kuptojmë sa shpejt iki dhe kaloj ky muaj i bekuar ju kam thonë edhe para 4 jave në këtë ditë bekuar, në këtë gjami, se Ramazani shkon shpejt. Sikur Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart, kur flet për Ramazanin, thot, e jemen ma'dudat, janë ditë të caktume, janë ditë të numruara, ditët e këti muaj. Prandaj, i lumijaj njëri që ditët dhe netët e këti muaj i ka shfridzu, maksimalisht, ka bërë përpjekje që përkushtimi, angazhimi i ti në raport me kryusin, në raport me ditët dhe netët e vlefshme të këti muaj të bekuar, ka qenë maksimalisht. Sigurisht së është për keq ardhje, për gjithë ata të tjeret, të cilët kanë leju që ky muaj i bekuar, ditët dhe netët, orët e bekuara nga ky muaj i bekuar, atyre të ikin, e ata të mos i marin dhe të mos i shfrytëzojnë për të mirë këto ditë dhe këto netë të bekuara nga ky muaj i Kur'anit, nga ky muaj i faljes. Prandaj pejgamberi alayhis salam me plot të drejtë tha, ai njeriu i cili hyn në muajin e Ramazanit, Allahu ja ka mundsuar është i gjallë. Ai ka hyn në muajin e Ramazanit e nuk ka arritur me i shpëtu zjarrit e xhehenemit, ky njeriu është njeriu i humbur. Ky njeriu është njeriu i dështuar. Ky njeriu ka humbur shumë. Nëse dhe në muajin e Ramazanit, robi nuk arrin me fitu faljen e Allahut, nuk arrin me u afru afër xheneteve, ku dyrët e xheneteve janë të hapura, kur do ta fiton xhenetin dhe kur do t'i afrohet xheneteve ky njeri, nëse dhe në këtë muaj nuk është afru afër xheneteve. Të nderuar vëllezër, jemi në ditët e fundit nga ky muaj i bekuar, jemi në 10-shin e fundit. E këto 10 ditë të fundit, në fakt që kanë mbetë më pak se 10 ditë, e kanë po ashtu një specifik dhe një veçant, një dveçant, që kjo veçori i bën madhështore këto 10 ditë të fundit. Fjala është për natën e madhe të kadrit. Për të cilën natë, Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'anin famlartë thëtë, Lejlatul Qadri khairum min elfi shahrin, nata e madhe e kadrit, apo sikur në popull është e njohur, ajo nata e 27, e ka vlerën e 1000 muajve. Kur ne logaritim kohën prej 1000 muajve,
Rezultati na del, njimi muaj i bie afër 83 vite. La ilaha illallah. Të ndëruar vëllezër, kush prej neve ka mundësi 83 orë me qenë tër kohën në ibadet? Ska mundësi. Allahu fuqiplot, në momentin kur na ka kriju neve me ketë fizikus që e kemi, Allahu na ka kriju edhe me nevojat që i kemi. Njëri u ka nevoj me flejt, njëri u ka nevoj me ushqy, njëri u ka nevoj me pushu, njëri u ka nevoj mu relaksu, njëri u në ka nevoj për me ndru ambientin, për me largu indisponimin e kështu më radhë. Oshtë e pamundur, oshtë mision i pamundshëm 83 orë, njërë permanente, 83 orë, pandal, me qenë një badet. Oshtë s'ka mundësi. Allahu fuqiplot, në përmjet kësaj natët madhe, në ka ofru këtë dhurat, jo 83 orë, jo 83 dit, 83 vite, Allahu Akbar, 83 vite, a ke iden, a mundesh me imaginu, qëfar dhurat është kjo, për Zotin e madhë, a i cili bën përpjekje, dhe angazhohet me godit këtë natë, a i cili e ka godit këtë natë, kjo i bjen për këtë njeri, se ky ka rilind, është sikur se njeri u lind prej fillimit, rilindje, 83 vite, me u regjistru të Zotit, shpërblim, përkushtim, devocion, dashurin ndaj Allahut, dashurin ndaj punëve të mira, dashurin ndaj ibadetit, kjo është vetëm mirësia e Zotit. Kjo është vetëm mirësia e Zotit. Ne e dim se askush nuk ka të drejt në mënyrë të prerë, të mendon se është nata 27. Ani pse djetarët islam, kur i kanë të bu argumentet e Kur'anit, argumentet e pejgamberit alislam, ato indikacionet e fshehta prej Kur'anit dhe pejgamberit, krejt sinjalet të regojnë se ymyti, shpresa është se nata e madhë është nata 27, që i bjen të hanën, nëse e mi gjallë që nashë dhe rhatë, Allah unë amë në coftë. Mirë po, kjo nuk dënë të që ne nuk duhet ne të tjera të mos kemi mobilizim, të mos kemi përkushtim, të mos kemi angazhim. Bilem vlazen, këto netet e dhjetët fundit janë netet më të mira të Allahu dhe Gjelal. Nuk ka natë net më të bekume, nuk ka net më të mëdhaja. Gjatë 365 ditëve të vitit, apo të netve, se së këto anet. Pra na i kanë thonë ulemaja, leximi i Kur'anit në këto 10 netet e fundit ka vlerën dhe sevapin më të madh se sa ditën. Ti mundesh edhe ditën me lexu, dhe s'ka asgjë të keqe, dhe ka shpërblim, ka sevap. Mirë po natën specifika, e veçanta, ajo specialja, është netet e këtyre 10 ditëve të fundit. Para mendoni vëllazën, në natën e Kadrit, Allahu te baraka ve teala i hap të gjitha kufit, nëse më i kështu më shprej, dhe vërshohet toka prej melaqeve, të të nëzëllu lë melaike, zbresin shumë melaqe, po thuj se kanë thonë ulemaja, thot Katade, njëri nga nxënësat më të mirë, të Abdullah ibn Abbasit, radhiyallahu anhuma, thot nuk ka në sipërfaqe tokës hapsir një plom, vetëm se nuk është pushtu prej melaqeve. Ata melaqe i sjellin mirësi të Allahut, bereqetet të Allahut, begatit të Allahut, faljen e Allahut, rahmetin e Allahut, amnestin prej zjarit gjehnemit. Do të thot, pasaj, thot, selamun hija hatta matla il fajr. Ajo qëtësi, ajo selamet, ajo paq, vazhdan deri në agim, deri në kone namazit sabah. Subhanallah, kanë thonë ulemaja, për hatër natës madhët kadrit, Allahu të baraka wa ta'ala, i kursen atë natë njerëzit edhe prej taksirateve, edhe prej fatkeqësive, që mund të goditën njerëzit. Qëtash, dikush mundet me thonë, marun e dini njeri që kish pas godit një fatkeqësi, pikresh natën e madhe. Ndëgjëm, ne nuk flasim, nuk duhet me e kuptu këto mënyrë bukfale, edhe nuk duhet me e kuptu vetëm është ngjyra e bardhë dhe e zezë, se nuk është vetëm ngjyra e bardhë dhe e zezë, se ka ma shumë ngjyra. Mirë po, muslimani, besimtari, i cili ka respekt për madhështin e kësaj nate, ai e përjeton, e kupton,
Madje i bot teslim kësaj nate. Dhe vallahi, derin saba, vazhdan selameti i Zotit Dhul Gjelal. Po du me e marrë një shembul, për mos me e banalizu seriozitetin e ligjeratës, po po e marrë një shembul, po shpresaj që ndashta na inkurajon, na nxit, na jep vullnet. Shumica këtu jeni tri, ne nuk e kemi përjetu kohën para 30 viteve, po këtu që ka jenë do ma pleq, apo para 40 viteve, kur ka pas Muhammed Alia, bokseri i famshëm, i shekullit kaluar, meq me boksu, ka ndajt njerëzit të natën, zgjut, për me prit kohën, se ne edhim koha orari i Amerikës, i kontinentit Amerikës edhe i kontinentin ton të Evropës nuk përputhet, kemi minimum diku 6 orë dalim. Kur ka pas me buksu Muhammed Alia, ka ndajt njerëzit të natën, se s'ka pas YouTube, nuk ka pas internet, jonë konë, madje, asë nuk ka pas antena satelitora, asë, në tëtë, me një antene dhe nuk e di atë ka kap atë kanal, asë ta ka kap. Ka ndajt të natën, qutë, për me pa meqin e Muhammed Alis. I cili ka përfundu brenda 30 minuta, dhe o kry puna. Po për Zotin tëndë, po për gjenetin tëndë, po me fitu razine Allahut, po me i marë ato të mira, po me i marë 83 vite shpërblim e sevap. Nuk përdu me marë shemboj tjerë banal, njerëzit rinë dhejnë gjysë natës e dhejnë sabah, në për ahengje, në për dasma, me harame, me faqet zezë, e i sabah rinë. Edhe kur dalin sabah, nuk din që kanë dejtë, as nuk din që shkojnë të shpia, as din që kanë bo, as kanë fitu kur gjo, pejtë mirave se pejtë këshijave kanë fitu. Pra ndaj vlazen të mobilizohemi. Të mobilizohemi edhe këto pak natë që na kanë bet, nga se as njeri prej neve nuk e din vitin tjetër a do t'jemi gjallë. Kush ka, ne që vitin tjetër? Ne nuk e dim a do t'kemi jetë deri në aksham. Kush e din prej neve a ka jetë deri në aksham? E lemo deri në vitin tjetër. Sa njerës kanë qenë vitin e kalum me ne në Ramazan, në këtë Ramazan nuk jonë me ne, i kemi për cilë për botën ahiretit. Prandaj muslimoni, momentin kër e ka rastin me bo një pun të mirë, e shfëtëzën atë rast edhe atë mundësi. Me bo një pun të mira, deri sa Zoti ja ka japë këtë mundësi. Po du me e përmend edhe një meselë tjetër dhe me e përfundu, e cila qështje është shumë më rëndësi, sigurisht edhe imami ka diskutu dhe dhe diskutën me ju, po du me e përmend dhe po du me e bo ma ekskluzive këtu në këtë ditë madhe edhe në këtë hytbet kësaj gjumoje. Po duhet të përmendi pak të flas edhe për zeqatin edhe zekatul fitrin, apo sadakatul fitrin, apo vitrat, si kur se thojnë, në popull. Dhe gjeni vlazen, Bashkësia Islame e Republikës Kosovës edhe këtë vit, ka caktu për antar apo për kok familje, vitri është 2 euro minimumi. Maksimumi nuk ka kufi. 2 euro është minimumi, kjo shumë është përcaktu duke u bazu në fjalët e pejgamberit alayhiselam, pejgamberi alayhiselam ka kërku që për kok antarit familjes të ndohen diku afërsisht 2 kg e gjys mill. Ushqimi standard i një populli merret vlera dhe pesha e saj. Nëse një popull ushqimin standard e kanë millin, një popojzojmë, ka popull mbob që ushqimin standard nuk e kanë millin, po e kanë orizin. Ushqim standard e kanë orizin. Një popull tjetër, pejgamberi alesam e ka përcaktu hurmen edhe grunin, nga se kjo ka qenë ushqimi standard. Dhe Bashkësia Islame ka caktu për kok të familjarit, dhe në thotë për një antar të familjes, paguhen 2 euro, e nëse donë ti ma shumë 3 euro, 5 euro, 6 euro, ajo është mirësia jote. Vitrat duhet të paguhen për gjithë antar të familjes. Pa marë parasysh, a kanë agjeru, apo nuk kanë agjeru. Madje vitrat duhet të paguhen edhe për fëmijët e vogël. Madje vitrat duhet të paguhen edhe për ato foshnje, për ato krijesa që janë, pardon për juve, në barkun e nanave e që s'kan dalë hala në dunja, edhe ai fëmijë duhet më llogarit. Po e zojmë nëse jemi ne 6 antar, e kemi një nuse, e cila është 7 zane, llogaritet edhe ai fëmijë në barkun e nanës, do të thotë i jep vitrat për 7. Pse duhet me jap vitrin, pejgamberi alayhiselam na ka tregu, ka thonë, njeriu gjatë Ramazanit, sa kemi agjeru, ndonjëherë ka ndodhë që prej gojes tonë ka dalë edhe ndonjë fjalë e pahishme, ka dalë edhe ndonjë fjalë jo korrekte. Prandaj pejgamberi alayhiselam ka tregu objektivat, qëllimet kryesore të vitrit janë dy, ka thonë pejgamberi alayhiselam, tu'matun lil mesakin wa tuhratun tuhratun li saimin. E para, vitri ka karakterin e humanitetit.
që në ditën e bajramit fukaraja në sofrën e ti të ketë edhe ai disa të mira dhe disa të bereqete, se dita bajramit është ditë gëzimi, e ai spaku në ditën e bajramit të mos e ndin veten të diskriminum. Sofra e ti tjetë prafërsisht e njëtë sikur se sofrat e gjithë tjerëve. Kjo qëllimi i parë, qëllimi i dytë, pastrim për agjerusin. Nëse kemi bo në i punë të pahishme, nëse kemi thonë në i fjalë, atëherë vitri e ka këtë efekt të pastrimit dhe të filtrit. Vitrat mundet t'japen gjdo ko, preferohet prej natës madhe, prej tonës, e deri para sa më falë namazi i bajramit. Kjo është ajo koha e përcaktume e limituar me shëriat. Po nëse një njëri nuk i ka jep vitrat për arsy të justifikushme, a i mundet me jep edhe mas i ka falë namazin e bajramit. Mirë po, koha e përcaktuar është para sa më falë namazi sabahut. Ne kemi edhe një thirje për ju, dhe ju pastaj për familjarët e tuaj, e për akrebat tuaj, e farefisin tuaj. Bashkia Islame e Kosovës çdo vit kërkon që një pjesë e vitrave të adresohet dhe të dërgohet në medrese. Vllazën duhet ta them një dëvërtet me keqardhje. Me vije keq, po duhet ta them. Bashkia Islame e Kosovës prej ati momenti kur o themelu, e deri në këtë moment kur unë po flas para juve, asnjëherë dhe kur nuk e ka përjetu dorën dhe ndimin e shtetit. Asnjëherë dhe kur, nëse ne e marrim vetëm historinë e fundit, prej vitit 56, 1956, kur është hapë medreseja Alaudin në Prishtinë, se komunistat i kanë mbyllë medreset, peja i ka pas dy medrese, medrese në madhe dhe medrese në vogël. Medreseja madhe atik ka qenë kosht Bashkia Islame, sa të kosht qaj parkingu, dhe medreseja vogël ka qenë një lagje cila quhet Jarin. O kon medreseja Gjakovës e Farifendis, gjdo qytet i ka pas me, i mbyllën komunistat, i shkatrun. Dhe ishte nevoja me hap medresen, në medrese 1956 në Prishtinë, mu shkullu dhe mu pregadit hoxhallart dhe kuadrat, jotën për Kosovë, po dhe prej Maqedonisë, po dhe prej Malit Zi, po dhe prej Luginës, dhe me thonë krejt mbar trevat me shku aty. Prej 1956-ës, me drezëm, e mbani gjallë ju. E deri në këto momente, kur po flasë une, ju e kini mbajt me drezën gjallë. Vitrat e juj, sadaka e juj, zëqat e juj, hala ne një herë, kur dhe asë një herë, nuk e kemi përjetut, ne nuk e dim që ka është shteti me të hebdorën. Këto për e thonë për keqë ardhje. Në të thotë, Fakulteti Studimeve Islame në Prishtinë, i cili është themelu në vitin 92, në krye me doktor Recep Bojën, zoti është përbleft, medreseja në Prishtinë, medreseja në Prizren, medreseja në Gjilan, paralelja e mashkujve, paralelja e femnave. A dini sa i ka ndodhë qytetit Pejës, këtë vit i ka ndodhë një sentë shumë i mirë, jemi të gëzumë për herë të parë. Për qytetit Pejës, i kemi regjistru 4 vajza në medreze, komuna e Pejës, i kemi regjistru 4 vajza në medrese. Ato do t'jenë nesër kuadrat ardhshme. Prandaj vlazen një pjesë të vitrave, kush ka mundësi, besoj që edhe blokat i keni, apo nëse se keni do t'i merni, është mirë se na aty kem hunger book. 4 vjetë aty kem hunger book. Ne aty jem shkullu. Të gjithë hoxhallarët kanë kalu në përmjet derës së medreses. Deri sa donë zoti e shteti ynë të vetë disohet, t'i vijen ndërgjegja e duhur shtetit, e të mos kemi mo nevoj ne juve mjë thonë vitrat qënin Bashkësi Islame në medreze, po të bëjmë organizime, e të thojmë krej këto vitra, t'i ofrojmë atyre njerëzve që jonë fukara, ne ashtu kështu dhe aty ne do t'ju ndimojmë. Mirë po, shteti duhet përkujdeset për medresen, shteti duhet përkujdeset për gjamijat, pse ne çdo herë juve duhet mjë marë ka 1 euro, ka 2 euro, ka 5 euro, me qitë se gjaden për me pagu rrymen. Gjamit jonë objekte publike. Gjamit, më thot një gjematli i cili jeton në Norvegji. Nështë ta keni ju edhe këtu njerë si jonë Norvegji prej fshatit juj. Thot, shteti Norvegjis kërkon prej gjamis, fjala vjen prej gjamis, po e zojmë që kjo gjamia jonë është Norvegji. E thirë shteti imomin edhe këshiltar të gjamis, thot, a muj me ditë unë sa gjemati kiti, sa antari ki. Thot, valla unë i kom, po e zojmë 1000 antarë. Ata për kok antari, për shdo muj caktojnë një shifër caktume, që ka shpare. Edhe çdo muj, domthonë,
Na detyruami rrymën me pagu vet, ujin me pagu vet. Mare, një paqë elektrik mu hargju, do të dikush për juve me bo një sadak edhe me blej ato. Këto jenë objekte publike, kjo është pasuria e këti shteti. Une nuk po flasë vetëm për gjami, letë ndihmonë edhe kishat, nuk kemi asgjët të kunder. Madje kishat ortodokse ndihmonë, vlaze, nëse nuk e kini dit. Kishat ortodokse ndihmohen prej bugjetit të Kosovës, prej ati bugjetit që ju bashkë me mu i ndani taksat, edhe ai bugjet mbushet pej taksave të juja. Po, une këto nuk po e thom me sulmu shtetin, zotin arujt, po e thom vetëm si një mesazh. Edhe jam i bindum dhe jam i sigurt që ndoshta do të vjen koha shumë shpejt që ata kanë me marrë këtë vendim. E fundit krejt, mos ta zgjas, se une nuk e zgjas ma shumë se 12:30, apo 1:30. E fundit, vlazen, ju këtu, në katund, ju katunarët keni toka, dikush për juve, dikush e punan token, e kom edhe një rigje për ju. Po kjo nuk vlen vetëm për ju, që të, nëse e kina i nipa, na i mika, na i dosta, na i dhondër, na i katund tjetër, edhe ati mundet mja përcil. Që 4 muj dit e kemi në pej një kuzhin, 250 fukara për çdo dit hanë buka ty. Haji Alia dhe Haji Rama e din këtë punë se edhe na kanë ndihmu. Kemi nevoj me në ndihmu në veçan tip me pasulli. Se pasulli po kushton shumë shtrajt. 250 njerëz hanë çdo dit bukë. Ku është ura e gurit, ndë shkallat të poshtë e mëra, aty, tash 250 njerëz hanë iftar për çdo natë. Mas Ramazanit e kanë ndreken. Kur të vjen koha me marë qatë pasull që ka minda i kush e i dalin një 100 kg pasull, dal një 5 kg. Ne me në zëqatit. Daj, ne me në zëqatit e qaju që aty që aty në fukareve, neve në banë një argat të madhë. Ty 5 kg dahën, pej 100 kg, 5 kg nuk dëmtohë shumë, a neve në banë një ndim shumë të madhe se 3 euro është 1 kg pasull. E 250 njerëz, vetëm një herë me ongër pasull, që ato 5 kila nuk dalin që kime i pruti, vesh për një herë, vesh për një herë. Allahu na ndihmoft, ja Rabbi, Allahu na pranoft agjerimin ton, ibadetet tona, lutjet tona, zekatin, sadakan ton, kërkoni falje për vetën dhe familjen tuaj, Allah është falës dhe më shëruas, e kullu kauli Allah, së të fërullahu, i kohë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Po du me përfundu me dy fjalë. Vllazën, deri para se me fal namazin e bajramit, keni kohë me jap vitrat, bisedoni me familjarët e juj, kryeni këtë obligim, se është pjesë që është e bashkangjitur me agjerimin dhe me Ramazanin. Allahu na i pranoft, ja Rabbi, Allahu i ndihmoft muslimant në të katër anët e botë, e ndihmoft popullin ton, e drejtoft në rrugë të mbarë, në rrugë të mirë, o Zot ju në mbroj rinin ton prej punëve të liga, o Zot ju në mbroj vatanin ton, o Zot ju në udhëzot të gjithë neve në rrugë të drejtë, e në veçanti prisat ton udhëzoj në rrugë të mbarë, në rrugë të drejtë. Ja Rabbi, në këtë muaj të bëkuar të rahmetit e të bereqetit, zbrit mbi familjit dhe vatrat tona rahmetin tënd, faljen tënd dhe bereqetin tënd. Ja Rabbi, na shtat dashnin me zveti. Ja Rabbi, na i largo të ligat e mendimit e këshia për njëni tjetrin. Na i largo ndasit që i kemin me zveti. O Zotë Jon, po të lutemin këtë muaj të bëkuar. O Zotë Jon, në dhrot mira në këtë botë dhe në botën tjetër. Na mbroj prej zjarit të gjëhnemit. O Allahu Jon, na fal neve, na i fal prindrit tanë dhe mbarë muslimanët nesër në ditën e gjykimit. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ja ju alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid. Inna Allahu yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.